Po, Mimoza. Po, e dira, madje unë do toja me pjesën që po flitë tashmë, përveç mentalitetit patriarkal, do të ndikon shumë edhe statusi ekonomik i vetë grave dhe vajzave, sepse në momentin kër një grua është fuqizuar ekonomikisht, do të ajo automatikisht është e vetëdijshme për drejtat dhe mund të vetë mbrohet edhe në rastin më të keq kur ajo është në pozitën e viktimës. Gjithashtu këtu vjen në pyetje edhe pozicioni dhe ajo pjesa sa shteti investon në qendrat e mbrojtjes sociale, sepse fatkeqësisht gratë të cilët përjetojnë dhunë në Kosovë, po flas sa investon shteti në Kosovë? Shumë pak, për arsye se gratë të cilat janë viktima të dhunës, ato të duhet detyrimisht të bëjnë pakt me dhunuesin dhe të kthehen dhe të vazhdojnë bashkëtesën sikur se asgjë nuk ishte ndodhur, ku pas një kohë do të prapi kthehen eksperiencës së njëjtë të përjetimit të dhunës, gjë e cila në mënyrë psikologjike dhe sociale ndikon në gjithë trungullin familjar, në shoqërinë e tjera të tjera. Kam dy pyetje për sa i takon protestës, do të rikthehemi edhe një herë atje. Shumë shkurt, te pjesa organizatave dhe përgjithësisë do duhet cekja pa u thirrur, duke pajtuar në pjesën që përmirësoi Elira, organizatat e shoqërisë civile nuk janë në pozitë të marrin vendime. Do thotë ata mund të bëjnë sensibilizimin e popullatës, mirë po kur është fjala tek institucionet e drejtësisë do duhet të jenë më përgjegjëse. Tu kemi edhe nivelin e lartë të korrupsionit, gjyqtarët luajnë një rol të rëndësishëm në përcaktimin e gjobave. Kjo ishte pyetja ime, a do të ndihmonte nëse do të jepte më tepër hapësirë organizatave, pra do të ishte një ndihmë ndoshta për organet? Organizatat edhe ashtu po e bëjnë punën e tyre, sepse në një farë forme, edhe pse do duhet të konsiderohen partner të institucioneve, ka raste kur organizatat shifen si jo partner adekuat në kontekst të ofrimit të temave të tilla që janë sensitive për shoqërinë. Mirë, po këtu kemi, kur thirremi në raste të tilla, do patjetër duhet të thirremi edhe në nivelin e lartë të korrupsionit, ku gjyqtarët automatikisht do të kyçen në raste të tilla. Ne kishim raste kur gratë dhe vajzat kishin humbur jetën në të kaluarën dhe kumtimi i gjobave të tyre ishte shumë i ullët, pavarësisht sa do duhet të mirnin në kontekst të viteve të burgut apo e tjere tjere, sepse gjyqtarët ishin korruptuar.